shkruan Bujar Nishani. A dëshiron vërtet Lulzim Basha të sjellë demokratët në pushtet? Kjo nuk është një dilemë hamletiane, por një pikpyetje e madhe ngritur tashmë si një mur betoni para një partie të tërë, e madje para të gjithë shoqërisë. Ky mur i madh është ngritur kohë pas kohë me qëndrimet, sjelljet, vendimet e aktet krejt në dëm të PD-s prej Lulzim Bashës në vitet e qëndrimit të tij në krye të PD-s. Le të sjellim në kujtesën tonë veç disa prej tyre. Që nga ardha në krye të PD-s në 2013-ën, Basha nisi praktikën e largimit nga PD pa procese konkurimi e vlerësimi politik, pa gjykime kolegjale të një numri të madh personalitetesh që mund të kishin konsumin e tyre politik nga një ran, por nga ana tjetër kishin edhe kontribute reale, eksperjenca të gjata politike, kishin lidhjet e tyre me grupime të caktuara përfaqësuese lokale e kombëtare të PD-s, kishin vokacion të komunikimit publik. Në vend të pasurimit të PD-s me gjeneratën e re që integroi politikisht me gjeneratat e kontributeve të gjata, duke kuruar konsumin dhe prioritarizuar energjinë dhe kapacitetet e reja, Basha marginalizoi çdo që mund të kishte influenca politike që nuk ishte borxhli tek Luli. Piktura u pa e qartë fare kur Lulzim Basha drejtoi Bashkinë e Tiranës, se si e ndërtoi ekipin qeverisës bashkiak, dhe që në fakt ishte treguesi par excellence, pe modelin e mundshëm qeverisës të Shqipërisë prej Bashës. Tentative e hileqare zëvendësimit të trashëgimisë pozitive të PD-s me dogmën e Republikës së Re, një deja vu e rilindjes e Edi Ramës, i lëndoi ndjeshmëritë e gjeneratave të tëra e shumë aktive të bazës së PD-s, duke i demotivuar në angazhimin e tyre politik dhe elektoral, e si pasoi, rrudhjen e forcës politike dhe elektorale të PD-s. Në 2017-ën futja në bashkëqeverisje nën pushtetin e socialistëve, duke u njësuar me modelin e Edi Ramës. Veçrënies prej talljes që Rama bëri me zyrat e ministrave të PD-s, siç bënte me ata socialistë gjithkohës, ksulli asnjë përfitim politik, veç se u shjeu perceptimin se këta njësoj janë, madje se Edi Rama është shefi edhe i ministrave të PD-s. Zgjedhjet lokale të 30 qershorit në 2019-ën ishin një provë domethënse për ato parlamentare të ardhshme në 2021-shin. Në ato zgjedhje, PD do të fitonte ndoshta jo shumicën e bashkive, por e sigurt një numër të madh të tyre. Në këtë rast, PD do të kishte mundësinë të tregonte modelin e vetë qeverisës, një numër i madh demokratësh do të ishin fitues dhe do drejtonin pushtetin vendor në shumë qytete. I vetmi që mund të konsiderohej humbës politikisht do të ishte Basha, pasi nuk do të arrinte fitore në shumicën e vendit. Pikërisht për këtë, Basha zgjodhi që të mos ishte ai humbësi politik, por përmes dorëzimit të 100% të bashkive tek Edi Rama, sakrifikoi fitore në të gjitha atyre demokratëve që do të mund të fitonin bashkitë. Në procesin e përzgjedhjes së kandidatëve për deputet të 2021-shit, u aplikua votimi negativ prej antarësisë sipas parimit, kush është më i keqi e jo kush është më i miri. Kjo formulë që nuk ekziston kurkund në ndonjë parti politike në botë, përveç ngritjes së procesit mbi energjitë dhe frymën negativiste, tek lobimi për dënuar tjetrin e jo për të fituar besimin pozitiv mbi veten, rezultoi një tezë me kontekst armiqësimi dhe përçarje me strukturave, antarësisë dhe votuesve. Fushatën e fundit elektorale të 25 prillit, duke parë diferencën e madhe të mbështetjes që ishte mes tij dhe partisë, PD 35 deri në 37%, Basha 25 deri në 28%, vendosi përsëri të sakrifikojë fitoren e pushtetit përmes partisë dhe angazhoi çdo gjë në funksion të unit, të perceptimit se ai ishte i pari dhe i vetmi që komandon, vendos, fiton e kontrollon PD-n. PD ju paraqit shqiptarëve gjatë fushatës jo me ekip, jo me potenciale qeverisëse, jo me interesa gjithëpërfshirëse, përfaqësim të gjerë, por me figurën, ofertën, interesin e veç një njeriu që për më tepër ishte shumë larg besimit të pavendosurve elektoralisht. Në fakt, qasja e Bashës ka qenë gjithmonë marginalizimi e mbajtja larg deri në ignorim të militantëve të sinqertë, që personin e angazhoheshin mbi bazën e besimit dhe emocionit të parimeve ideologjike tek PD, duke i zëvendësuar ata me një grup të vogël protagonistësh pa produkt, që si interes e motiv të vetëm, kishin listimin e parakoshëm të vetes në listat për drejtor, tatimore do ganjer. Pa fituar pushtetin bën listat e posteve të tyre, ndërsa punën dhe sakrificat ju lan militantëve demokratëve të vërtetë idealist, që në fakt do të vijojnë të jenë të humburit e mëdhenj edhe në 4 vitet në vijim. Ndaj muri i madh ngritur para demokratëve dhe në tërësi para shqiptarëve mbi pikpyetjen se a do vërtet Basha të sjellë demokratët në pushtet e përpasoi ta rrëzoi apo jo Ramën nga pushteti, nuk është më një dilemë hamletiane. Çdo ditë që qeverisja e Ramës vijon në këtë vend, aq më shumë ky vend zhytet në kurthin e varfërimit, mos zhvillimit, deprimimit. Basha nuk e disponon aftësinë e drejtimit të PD-s drejt rrëzimit të pushtetit që mori tashmë edhe mandatin e tretë qeverisës. Basha, se manipulimi i tij për qëndruar formalisht në krye të PD-s nuk po pengon vetëm PD-n nga ndryshimi, modernizimi, përshtatja me rrethanat e reja, rritjen e saj, por përmes kësaj ai po pengon mundësinë e ndryshimit të situatës së kolapsit dhe krizës permanente të vendit në tërësi. Kjo për arsye të pamundësisë së tij për rrëzimin politik dhe largimin nga pushteti i Edi Ramës dhe modelit të tij qeverisës që mban peng të dobët të pazhvilluar dhe aktor rajonal pa peshën e duhur Shqipërinë. Status quo e një situate të tillë, ku qeverisja betonizohet si një regjim korrupsioni, antiligji dhe kufizimi të lirive nga ana tjetër, opozita humbet çdo ditë më shumë, forcën e besimin si alternativë qeverisëse, është realisht destabiliteti më i madh për vendin dhe vetjetën e përditshme të shqiptarëve.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.